Për disa ditë me radhë, Pogradeci dhe Prespa kanë qenë muza e 22 piktorëve nga trevat shqiptare dhe të huaj, të cilët këtë fillim vjeshte i kanë dhënë jetë për të tretin vit aktivitetit Kolonia Ndërkombëtare e Artit në Pogradec. Artistët e panelit kanë punuar në mënyrë të pavarur, duke përzgjedhur sipas dëshirës peizazhet, monumentet apo tema të tjera, të cilat i kanë hedhur në tela ajo sipas stilit të tyre. Fillimisht kolonia e piktorëve është ndalur në Pogradec për të zhvendosur më pas me barka në komunën e Liçenasit, një zonë me pasuri të ralla natyrore, arkeologjike dhe historike që rrethohet nga liçeni Prespës. Organizatori i këtij aktiviteti, Sajmir Ahmeti, e ka vlerësuar edicionin e tretë të kolonisë së piktorëve në Pogradec si një dëshmi se ky aktivitet po zhdorohet në një ngjarje ndërkombëtare që gjallëron jetën kulturore të juglindjes së vendit. Këtë vit pjesëmarrës në koloninë e Pogradecit janë 22 artistë që vijnë kryesisht nga vendet e rajonit, si që janë Bulgaria, Maqedonia, Turqia, Shqipëria, por edhe vendet tjera si Italia apo dhe Anglia. Atëherë veçanta e këtij viti është që kolonia nuk ndinj vetëm në qytetin e Pogradecit, po u pa më gjerë në aspektin rajonal. Ne pikërisht këtu jemi në zonën e Prespës, në liçenin e Prespës, në komunën e Liçenasit. Ishte një bashkëpunim që filloi që vitin e kaluar me një vizit këtu dhe nga artistët u pa me shumë interes që gjithë ky ambient dhe gjithë ky peizazh të shfrytëzoi për punët e tyre. Artistët e panelit kanë mbetur të mahnitur nga komuna turistike Liçenasit, ku ndodhet parku i Prespës, një nga zonat më tërheqëse turistike të Ballkanit që përveç bukurive të jashtëzakonshme natyrore, florës dhe faunës, ruan dhe një pasuri të madhe arkeologjike dhe historike. Ata kanë vizituar ishullin e Malingrad dhe kanë krijuar në pëlhur motive nga më të ndryshmet, nga pamjet që të ofron peizazhi mrekullueshëm e deri te ato abstrakte. My name is Mehnush Pishroian. I'm originally from Iran. Unë jam me origjin nga Irani, por me banim në Londër. Jam e lumtur që jam pjesë e kësaj kolonie. Ndodhe mes një natyre të mrekullueshme dhe mes artistëve fantastik. Është hera e dytë që marr pjesë në një aktivitet të tillë në Shqipëri. Më parë kam qenë pjesëmarrëse në koloninë e piktorëve në Durrës. My name is Emine Tokmakkaya. I'm from Turkey. Është një vjeshtë e mrekullueshme dhe një vend i bekuar që të jep mundësi të shprehësh ndjesitë përmes panelit. Në këto ditë qëndrimi kam realizuar këtë punë dhe do të doja që të isha pjesëmarrëse edhe në edicionin e ardhshëm. Po, ndodhemi në një koloni arti në një nga vendet më të bukur të Shqipërisë, që është liçeni i Prespës. Pogradeci gjithashtu ka qenë një impresion shumë i madh. Artistët janë nga gjithë bota, le të themi ndër më të mirët që ka pas kjo koloni. Ky është një impakt shumë pozitiv sepse njihemi me kultura të reja, me teknika të reja me gjithë artistët, gjithashtu dhe ata njohin nëpërmjet punës dhe pamjeve, njohin Shqipërinë, njohin kulturën, njohin gjithçka që ne mund të transmitojmë në përbot. Ky edicion i kolonisë ndërkombëtare të artit në Pogradec ka shërbuar dhe si një guid turistike për artistët e huaj dhe shqiptar. Ata kanë vizituar edhe Voskopojë, një qytet turistike që vazhdon të nxit shkrimtarët të shkruajnë për të krijojnë histori dashurie të magjishme, të joshën për qytetërimit të saj elegant, të mahniten për erudicionit të saj. E rrethuar mes malesh e strukur mes kurbave të buta të kodrave, bripyjeve të dendur e të përjetshëm, Voskopoja përbën një nga vendet më porallore. Pas disa orë qëndrimi në Voskopoj, artistët janë rikthyer në Pogradec, ku jo vetëm kanë hedhur në tela jo krijimet e tyre, por dhe janë argëtuar në një nga lokalet e qytetit, duke kënduar me kitarë disa nga hitet e muzikës botërore, por edhe serenatat e njohura të zonës. Dashur të zë edhe unë atë kartë të bardhë. Që rendit e natë pa pushim në për savanë.